Ky sport është këthyër fatë mirësisht për sëri në vëmëndje, është një sport që ndoshtë të fale dhe këtyre performansave të, ar, të atletëve ndërkomtar që kam, e ka rikëthyër popularitetin të boksit, dhe jemi me një talent të ri, në fakt duke mbetur të talentet e reja, jemi me Neraldo Ymeri, mirë më gjesë dhe shumë për e mderi si e gjesë. e mderi mene. E thashtë të gjesë sepse konur me Gregor, me të mira dhe me të këshiat që ka bërë, Ka bërë shoa është ma, ka rikëthyër vëmëndjen, po prapë të artet marcialet, të kë boksit, të kë, Um, artet mikse për shumë. Ky promovimi shumë ti, uh, si nga ana e me Gregor, po ashtu edhe disa njerëz, ca youtuber atë rinë për shumë, për pol, që ndoshta s'kan shumë lidhje me boxin, pol, po, po që kanë kan zidhur boksin. Logan, Logan, po, Logan Paul, Logan Paul bashkë pol, me Jack po, Paul, për shumë, po shumë, që kanë zidhur boksin për, për të shprehur atë, për të bërë shonë, nëse, edhe për përfitimin dhe tyre, sepse është një, një biznes i mirë për ata që smerën me box, nuk vuajnë për vitet tëra, por thjeshtë futën duke dhenë shfaqe dhe duke shqitur bileta dhe është diçka e mirë, por kjo ka rikëthyër vëmëndën tek boksi, duke i dhënë pak më shumë vlera, se kote fundit, po thuaj se i ranë fare për shkak se njerëzit me ndonin vetëm për Instagram, si, si të bënin disa foto, disa foto për story, për poste, dhe nuk të shqetsonin për... Pjesën, pjesën e sportit, pjesën e argëtimit. Pjesën e sportit, argëtimit, humbje dhe egoja për të qenë dikushi, për të pasur disa vlera, për shëmbull, për shembull dikush është kampion dhe tregon që un jam kampion, kam arrit diçka. Ran këto dhe më shumë ti vazhduan me zhvillimin e teknologjisë dhe shumë gjërave vazhdoi që ti ishte më shumë në vëmendje fakti uh, që sa foto ke, sa makina ke, sa lek ke <laughs> dhe kjo u bën një vlerë shumë sporti për ai. Është vërtet. Edhe ato sa mirë që është rikthyer vëmendja te ky sport me të cilin ti je njohur kur? Un jam njohur në moshën 14 vjeç. Mm -hmm. disa muaj parë se të bëja 14 vjeq, rasisht fare, mm -hmm. këj pasion ka vazhduar si, shumë rasisht. Në në qëndrat, në në qëndrat e kur ishe 14 vjeq, sot e 21, apo e 22 vjeq, po, po kur ishe 14 vjeq, u njoha me boksin si? U njoha me boksin. shkova në një palester, rasisht nga njohje të ka jo palester, ajo palester ishë palester boksi. unë shkova atje për të dopsuar, kam qenë shumë, ha. shumë obes. Vërtet? Po, kam qenë diku ke 25 kg në normalën e mosh, Uh, diku ka 85 kg dhe i shkurtër shumë. Edhe wow. aty thjesht hyra, do të për për të dobësuar, thjesht do të bëj për aktivitet fizik, për kardio, po. Aktivitet, aktivitet fizik. Po aktivitet fizik. Por në një herë pasioni të zgjidh ty, nuk e zgjidh ti pasionin, aty thjesht hyri pjesa egos akoma edhe më shumë që të arria dhe të tragoja që, oke, okay, shife se unë në vërteja më besë, po mund të bëj këtë sport, të kuptonë. A të tha dikush që ti e i talentuar në këtë gjë, apo ti ndjeje brëna vetës që mund tjepje maksimumin? Të gjithë, të gjithë kishin një, nuk thoshin ndo një fjallë të madhe, uh -huh. ose kur i thoshin që mund të bëj, mund të bëj. as njëri nuk e mërë të sërëzisht fjallën time, përveç presori tim, Fation Soras, njëri për i presorve, Fation Soras, a i ka qenë i pari që besuar, ka besuar të kunë se shikonte më shumë vlerat edhe uh, karakterin, uh, dhe karakterin, po? karakterin, është qelës, është, është bazë, sepse gjërat fizike mund të arrijen me punë, nësa pjesa e karakterit ka nuk arrijet, karakteri, dhe po? e shikon që Kjo e do vërtet edhe mund të arri, edhe më thoshtë gjithmon. Sa i vet ka qenë vet obez si unë, edhe të rjetën e ti gjithmon ka qenë pesë super e rëndë, edhe boksonët e të kato pesha, edhe më thoshte që e kam arritur edhe unë, mund të arrisht edhe ti. Uh -huh, a i pak Një më ndryshë se unë, un, un, po prapë prapë, më frimzonë dhe gjithmon, kur unë nuk besoja të vetja, Në njerë të bje ato morali, pa, mot, motivi bje në njerë, vetëm disiplina që ndronë. Plus në atë mm -hmm. mosh, jenë në prysnine shumë elementet të tjerë. Shumë e vërtet, shumë mm e vërtet. Ajo mosh pastaj ka të, të vjenë, dhe më thënë, të bëndë përbalesh me trusin si të miqve, si të shokve, si të femrave, sa aty fillon puberteti, <laughs> ku të tonë, të mbi esh inferior gjithë kohës. Filon dhe... problemet të tjera. Për mëndë e pak, boksimin e asaj peshe, që do të thotë, uh, për qënë një boksirë duhet përbalesh me i kundrështari cili është i njashëm me ty, Po. No karakteristika në karakteristika fizike, flasin? Pesh, Pesha është mm -hmm. bazë. Kur je i vogël, janë dhe monshat që janë poshtë 16 vjeç, deri... O, kajesh, dhjet, dhjet, u më dhjet, më dhjet, po, 16 17 18 vjeç, u 18 vjeç, 18 dhe më dhjet, under 18 deri me 16 vjeç, under 16 që janë të vejgjlit, dhe kur kalon me të më pasaj s'karanë si mosha, por vetëm pesha. dhe më thëmë. Mm -hmm. që kisha unë ishte diku ke 7 vjeç, Po flasim për ndeshën e fundit që ishe me 24 korrik, ditën e shtunë. trego pak për këtë ndeshje, se për bërë kurios? Kjo ndeshje ishte shumë me shumë emocionën, ndo ndër, më emocionale që kam pasë. Si, Kundra një djali tjetër shqiptarë? A i ishte Ukrajinës. Ukrajinës? Kur zhvillohen këto ndeshje? Kemi në një... Tek Palatin Ma... Sportit Aslan Ante Rusi, palatis. ka qenë një organizim mjaftu Maraton ishte një... ajo. Ja. Po, ishte. Turne, uh, Ahmet Golemi vendosëm emrin organizatorët, promotori i vendosëm emrin Ahmet Golemi në shenjë ndërimi të presorit ndërruar. Dhe aty boksuon, uh, un isha ko main event dhe një shoku po ekipit tim e ishte main event. Të dy nejmë besoj edhe gjitha thonë që jemi perspektivë edhe besoj që do, do arri aty ku dua, me punë normal. Mm -hmm. Ku do? Ku dua, është në, në arenat botërore, në mm -hmm. Las Vegas. E she vetën për balë kujtë? E she vetën duke sfiduar për një titull që qyue WBC. Uh, një, një, një rip uh, në gjyrë jeshin që ose ju e keni vënëre, sepse njës nuk i njojnë shumë këto federata, mm -hmm. por është ndër 4 ripet më të Rëndsishme. më të rëndësishëm bot dhe për mua është më rëndësishmi. No? Mm -hmm. Ti e gjel? Pupël qa, qa peshe e? Uh, pesha Welter. Jam 6.6. Si, si për këthehet? 66.9 duhet jem në ditën e peshimit. Po. Në peshore. Dhe bën një luft të jesë zakonshme për të që nga të pesh. Po, po. dhe të nuk e ke idenë se qëfar luft të bëhet. Mm -hmm. Rast për të dopsuar, ose rast edhe për të shëndoshu për të shkuar nga të pesh. Po, në se e luft. Sepse, të thash, boxin datë me kategori. Uh, Atëherë që ti t'jesh në kategorinë e duhur në ditën e ndeshjes, ju vendosni një ditë para, bashkë me konkurentin, me kundërshtarin, që të jeni në një peshë, në një kategori. Mm. Kështu që dos do ti do e kapësh. Edhe edhe për 100 gram mund mos shkoj në ring. Ose mund të në profesionist sepse ndahen amatorët dhe profesionistët. Në profesionist që ka disa ligje me kontratë që mund të paguash gjob për 100 gram. Do paguash gjob. I ke ato filmat e famshëm që vishën me ato felpat e trasha, që bëjnë vrap para ndeshjes. Është pikërisht për të dosuar. apo për të peshë. Mund të qëndrojnë edhe 2 ditë papiruj për shkak. Po, për shkak. 24 orë ndaj herën e fundit, pa pjeruji, thonë. U dhe i dratua të umë të peshë. Po, shi si funksionon, nëse me lejon mua ta po. shpjegoj, se shumë e bukur. Këta hipi në pesh, dhe duke hipur në pesh, potenciohen, bërë më të fuqishëm, ka një masë muskulare më të madhe, godasin më fortë, dhe që ndrojnë 4-5 kile më shumë. Dhe këto 4-5 kile nuk mund t'ju humbasin në 4 muaj, sepse për ndryshër i këthejmë po prap të këngin t'a peshë ishin, duhet t'ju humbasin për 2 javë për shumë. Ha? Po, jam, shumë jam i sakt? Dhe akoma më, akoma më pak bile, në që ose je i mundur që ato kile t'i rëzosh, varë, do të ngresh apo të ullësh, në profesionistë funksionon shumë të biesh nga pesha, ullja, toa, ullja. sepse do janë shumë të holla dhe shumë e dëmshme. Një grusht i rënd, në më të në kondështarë, është më i rëndë se ty, a i mund tjetë 7-10 kile dhe bie 6 vjetë për shëmbu, mm -hmm. nërsa ti po tjeshtë 5-8 nuk të intereson të shkosh 6 vjetë, sepse a i me i masë muskulare më të madhe është dehidratuar mm -hmm. dhe ka kapur për një peshë më të vogël. Mm -hmm. pra, pra, forca e ti është më e madhe. Kështë po, që në profesionistë funksionon më shumë rënje nga pesha. Rër, rër, rër. Si shkojnë ndeshja jote e 24 korikut? Me, si që tha, shumë, shumë emocionës se ishë 20.000 e mi dashur, fansat, njëzit që i njëja, njëzit që prisin shumë nga unë, duke më njohur, dhe shkoj mirë, shkoj mirë, me plot gojë shkoj mirë, por Pikapo... më të bëja koma më shumë. Pik... TKO, qëhet, të rejqen e kundështarit, i dhash një knockdown në momentën e fundit, dhe po, technical, technical KO, qëhet, të rejqe teknike, Peshiri bardhë në fush, do me thënë. Peshiri bardhë në fush, më basë disa goditjeve të mira dhe një knockdowni, trajneri vendosë të atërhishtet, ky... aji jam Ajo goditje që knockdowni... Brastare, e majtë. Po. Uh, pritje dhe këthim me të majtë. Po, bravo. Ti e një shumë mirë boxë në gjithë, <laughs> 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 mund oh, okay, të pisa dojnë. Shumë bërësa. O, okej, po i kjo më pashdo. <laughs> <laughs> yeah, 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 yeah. uh, Ose mund të atë rëgosh kure ke ndeshjen e radhës, uh, për shumë. Ndeshjen e radhës me që do jetë në Londër, data fikse nuk është vendosur por dohet një ndeshje me të të rande dhe në basa saj do një ndeshje për titull. Do e filloj me titull jo prestigjohës, si që janë ato 14 botës, me më të më të botës, do me titull më të vejgjil, Por, në gjithë kohës, e rëndësishme është t'jesh në ngritje. Tani, ti t'je në profesionistë, apo? Jam jo. në profesionistë. Kaj okay, qënëse nuk e më kasketë ka në kokë, kjo uh, në të profesionistë, që t'ja shpikojme dhe ariolës me papë duze. Në një herë, ndodhë, në ratë do që të kemi talente, po të mos kemi strukturat e duhur asit i zhvillojmë këto talente. Uh, dhe shpesherë talente të shkojnë edhe zhvillohen jashtë, në vëndet të tjera pa duke më tharuar vëndin e tyre. Ti si e ke mënduar këtë pjesë? I ke gjetur tani më, e ke kryuar ekipin tëndë që do t'investon të, të të këti? me shumë umdim, por jemi një ekipi mirë, dhe më mm -hmm. thëmë, promotor, menager dhe njërës që në mbështetin dhe duham që të arrim diçka. plus këto kohët e fundit, me zhvillimin e teknologjisë dhe me kontaktin më të lehtë ndaj njërësve, kemi arritur që të kontaktojmë me njërësit e duhur, kështu që besoj edhe më, jemi rrugën e duhur, për të zhvilluar edhe pse jemi në Shqipëri, mund të zhvillojmë për njëtë në cilësi si jashtë. Mm -hmm. Dhe, dhe shpjoko pak si funksionon kur ti do të ndeshesh me një Boksier tjetër i cili mund të ketë titu për shumull, mund të ketë... Si funksionon në profesionist po, kjo... Po, um, jeni ju dhe me thënë që e sfidoni për një... Mund të jetë, mund të jesh ti që e sfidon, por zakonisht ndodha i që ka titullin, do që të ambroj që e me. A ka fituar, ësht, është kampion, por ka gjithdo titull ka ligjit e veta. Dhe a që titullit më të më dhejnë botës, e kanë që gjithdoj gjasht muaj më zgaboj, se nuk e shumë i sakt, po gjithdoj gjasht muaj duhet të ambrosht si titull të merët, nuk jemi më kampionja atylloj i titulli. Kështu që... Pra ti mund të jeshtë sfiduesi i radhës? Unë mund të jeshtë sfiduesi dhe t'a sfidoj, të kërkoj haptas dhe pasaj firmojse një kontrat, sepse gjithka funksionon si biznes në profesionist, pa. sepse qëtë profesion të ke fundit, uh, por mund të jetë edhe aji që mund të kërkoj ty si sfidant, dhe ndërfitore të më të bugra dhe më klasike ndodhin tek ato që kampionit të sfidon ty, të merë ty, pra të zjedh ty dhe ti i aji që mund kampionin. Kjo është diska që aji zakonisht kur zjedh mundohet zjedh në një që mund të arraj, se së të dolaj që të japin titullin. Të japin titullin ti të me titullin, vinë dhe vlera monetare, besoj. Po, do të jemi më të sinqertë, kjo funksionon si shfaqe, pra unë jam duke dhe shfaqe aty. Sa më shumë të kem Sa për performancë në shfaqet mirë. Sa për performancë të japë, sa më shumë njërës të më njohin, a që më shumë do vinë sponsorat dhe janë të interesuar, sepse ashtu shumë funksionon reklamat. Por, me tituj, po ashtu shumë vinë dhe... Vinë dhe... Benefitet ekonomike. Benefitet ekonomike, sepse normal ti për tituj, sidomos kur janë tituj të më dhejnë të botës, ti do shkosh të ti mbrosh, më falj, do të shkosh të mbrosh në Angli dhe në Amerikë, gjë që edhe biletat janë më të shtrejnëta, njërës i dhe janë të i sepse, më falj, por popull janë dhe shumë i kulturuar nga ana sportive, si e boksit, Ti nuk e njojnë fare. Nëse ti nuk e shkuar të shofsh njërë boks, nuk mund dhe të ta gjykosh në njëherë. Por në një farë mënyre kam faj dhe nuk kam faj, sepse këtu janë bërë shumë shfaqe dhe shumë organizime fake boksi është shumë subjektiv, kështu që ti mund të marrësh dikë. Ne mos harrojmë që një vend i varfër ndonjëherë ka halle aq të mëdha sa që harron të merret me pjesën e artit, kulturës dhe sportit. Dhe kjo vjen oh. si pasojë e historisë së një vendi, por Kene, e nxorë me shumë vend. Ne kemi pas jo, i legal boksi. Jo, e nxori po patjetër, po, po e po, nxori me shumë vend këtë element, po. ndoshta këtë vëmendje të munguar edhe të publikut. Po, ndoshta një popull me halle, okay, është veçëndron kjo që, që sapo the, Por nuk mund të jetë istifikushme, sepse shumë, shumë të rinjë dhe të reja edhe njërës në moshë për shëmbull janë të gacëm të shkojnë të shofin futbol ose kjesht ma e njohin, kupton? Mm -hmm. Me vërte nuk është në gradën më të ljarë, ose të mbushin, të ose lart, të mbushin por, sheshet për Europiani. Ose të mbushin sheshen, bravo, në për <laughs> Europiani, ose edhe kafe të ke fundit, kupton? Por të hargjën ato pak para për një bilet për shëmbull e quajnë shumë të, shumë të stërmunduar, kjo vjen për shkak sepse nuk e njojnë vlerën asaj. Mm -hmm. Dhe nuk promovohen mi edhe e sportistët e kësaj fusha, sepse kemi sportistë që po Plus dominojnë... Plus, ata ajo që tha në Raldo, ndo njëherë janë edhe të stisur e gjyra që ka bërë që të mos kesh interes për ta parë, se tjeti që nuk është një gjyra. Si që ta është si si show, edhe mm -hmm. në disa show, disa gjëra mund tjene edhe të shkruara. Ne nuk po flasim për këto loj show, Do po flasim për deshje konkrete, dhe me qënë se... E njësa të doja të përfundoja duke më dhëndhe të një opinion, oh. unë uroj që të në këto shifra. Në përbot, kemi ndeshje me nga 10 milion e euro fitim Neshe për bokserin, në? Do me thënë... Kje dhe shumë, shumë, 360 milion i ka marrë vetëm boksjeri më i famshëm për këtë punë, për money team, Floyd Mayweather, ka marrë 360 milion vetëm për një ndeshje edhe ka qenë ajo me McGregor. Me McGregor. Po po ta vë shëre, nuk është se kishtë cilësi të madhe, por kishte shumë por shumë por shumë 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 bota shumë shumë aty? shumë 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 edhe kam... Pra, do të thotë që si në përbog, sport, po, potencialisht, po, gjeneron kuriozitet... Për Para, është po. mjaftushëm, sepse uh, të ke fundit, kjo sport nuk është uh, aqë i lehtë, dhe me thënë, në ushtrim se sa të tjere, ka shumë konsume. Që shu që edhe është i kushtushëm. Si në përgatitjen, e, për të përgatitjen si boksirë, për si për të mbajtur, për të m... Këtë mbajtur për të qëndruar në formë, po edhe si për të parë, është sport që bëhet nga të varfrit, për në nga të pasër. <laughs> Ke një idull, apo një sportist, që, një boksier që ti do dojetë? Dhe <laughs> pse Mike Tyson? Mike Tyson është, me që e përmënde, është mund të aqua e si idull për të për të marrë shëmbullë, sepse ka, për të frimzuar për shka këtë mentalitetit dhe mënyrës në boksimit dhe, dhe shfaqes që a i jepte. Por ka shumë boksirat tjerën të mirë në përbot, dhe unë aktualisht nuk është se jam thjesht tek një boksier për shemb ose një kampion, por kam shumë detaje nga shumë kampiona që më pëlqejnë edhe mundohem të zgjedh më të mirat. Dhe ato e kam si idhu për shemb mënyrën e boksimit të Canelo Alvarez aktualisht, kampioni i peshave të mesme, i pa diskutueshëm në përbot, ka ka disa teknika shumë shumë që mua më frymzojnë historia e Mike Tyson, ka shumë kampiona në përbot që nëse do t'i ndjekësh, kanë shumë detaje shumë treguar. të bura. Dhe mua nuk është se kam një, por kam disa më të mjërë të këtë disa. Me pak fjallë. Në Aldo na vjen mirë që sportistët dinë edhe të artikulojnë bukur edhe të japin intervista të mira, si kjo që dhe ti. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Edhe një djalë i ri shumë i përgatitur, jo vetëm në sport, por edhe nga ana intelektuale dhe mua më bëri shumë përshtypje kjo gjë, sepse dhe. kemi paragjykime dhe themi zakonisht se bokserët janë ata që thjesht uh, han goditje dhe dinë të rezistojnë goditjeve, por jo dinë dhe të japin goditje mira dhe në të intervistave. Duhet të vërtetojmë pak të kundërt, sepse është bërë shumë shumë klishe kjo gjë. Por ato, domosë thjesht goditjet e forta që marrin ose japin, ja kushtojnë shumë, kështu që duhet të jesh shumë i zgjuar që të veprosh zgjuar në atë vend. Urojmë mi... që të shkoj mbar kjo karrierë që ti ke ndërmarrë, ky rrugtim i gjatë, urojmë të jetë sa më i lehtë <laughs> edhe pa dëmtime, sepse një tjetër element janë dëmtimet, dhe të falenderoj edhe një herë që ishe prezente. Faleminderit juve. Falenderojmë shumë Ronaldo dhe shumë sukses në rrugtimin tënd. Të. Ju faleminderit.